5.000 mjek dhe infermier që punojnë në spitalet COVID në Tiranë dhe rrethe, do të jenë të parët që do të bëjnë vaksinën kundër COVID-19-s. Injeksionet do të kryen sipas një protokolli të caktuar në ambientet e stadiumit Arena Kombëtare. Punonjësit e shëndetit publik po përgatitin infrastrukturën e nevojshme për fazën e parë të vaksinimit që pritet të fillojë në javën e 3 të janarit. Janë rreth 60 pika ku do të kryen vaksinimet, që do të përhapen gjatë gjithë perimetrit në ambientet e brendshme të stadiumit. Do të kemi dy infermier për çdo pikë vaksinimi, një që kryen vaksinimin dhe një që kryen procedurat e regjistrimit. Do të ketë mjek për 2-3 vende që do të bëjnë atë konsultën paraprake. Dhe pasi kryen vaksinimin, sipas protokollit, pas çdo vaksinimi, jo vetëm ndaj COVID-it, por për çdo vaksinim, ne presim pas vaksinimit deri në 30 minuta. Vaksina nuk është e detyrueshme, por rekomandohet edhe për personat që kanë kaluar koronavirusin. Specialistët e shëndetit publik japin sqarime në lidhje me vaksinën e Pfizerit dhe përmbajtjen e saj. Është me të vërtetë shumë e pastër nga ana teknologjike, pasi nuk përmban virus, nuk mund të shkaktojë smundjen, nuk mund të ka shumë fjalë që thonë që do ndërhyqe ADN-ja. RNA mesazhere në këtë vaksinë nuk ka akses tek bërthama ku ndodhet materiali jon gjenetik. Gjithë procesin e kryen në citoplazmë dhe nuk ka lidhje me materialin gjenetik. Sipas protokolleve, kompania Pfizer do të sjellë në Shqipëri dozat e blera nga qeveria. Pas marrjes në dorëzim, ato do të mbahen në kushte frigoriferike -80 gradë Celsius në ambientet e qendrës spitalore Nën Tereza dhe të Institutit të Shëndetit Publik. Por në çfarë kushtesh do të transportohet vaksina deri në momentin e injektimit? Të jep mundësinë që të ruhet në temperatura +2, +8 për 5 ditë rresht. Prandaj edhe ne do krijojmë këto grumbullimet, ardhjet e njerëzve me listat përcaktuara dhe me grumbullime me njoftime, që të kemi mundësi ta menaxhojmë këtë situatë brenda 5 ditëve nëse nxjerrim një vaksinë, një flakon nga -80 vjeçe. 10.000 dozat e para të kompanisë Pfizer do të mbrinë brenda janarit, ndërsa në shkurt priten 30.000 të tjera. Pas injeksionit të parë, doza e dytë anti-Covid do të merret pas 21 ditësh.